Ky burri math i kombi gjerman frumzoj me qëndrimet e ti bashkombas të vet për te murit. Dhe kur ata bërin qindra kilometra për të kaluar në Gjermani përndimore në përmjet Austrisë, Çekoslovakisë, Hungarisë e tjerë, a ju thoshte Gjermanve se bashkadetarë tanë po votojnë me këmbë. Pra me mos bindje civile, Gjermanë votuan. Rënje murit u bë mundur nga qëndrimi vizionar i miku të madh të kombit shqiptar, burit të shquar të kombit amerikan, George Bush. I cili duhet të themi të vërtetën, në dallim nga udhëheqësit e tjerë perëndimor të asaj kohe, shikonte tek rënja e murit dhe bashkimi i Gjermanisë një dimension madhor të njërisë në Europë dhe në botë. Shikonte tek një Gjermani e bashkuar, një lokomotiv të vërtet të bashkimit europian, por dhe një vend ndër më të fuqishmit në aleancën Atlantiku të Veriu. Rënja e murit Berlinit frymzoi kombe të tjera në diktaturat ish komuniste. Dhe ato njëra pas tjetës u ngritën në revolucionet e vitit 89. Përmbysën në Poloni, Çeki, Hungari, Bullgari, Rumani, klikat komuniste. Pa dyshim që rënja e murit Berlinit ishte frymzim edhe për shqiptarët, por mbi të gjitha frymzim për të rritë shqiptar, të cilët zhvilluan me dy korrik të vitit 90 një betejë epike me diktaturën. Shembën në Tiranë murin e Berlinit,